Kjo pjesë e dimnit të çdo herë me vete, barte dhe gripet apo virozat e stinës. Gripi sezonal është aktiv prezent jo vetëm në komunën e Ulqinit, por në mbar botën, përveç temës e cila më se folur dhe stërfolur koronavirusi, gjithsesi gripi sezonal ka një rëndësi të madhe. Me vitet të tëra është prezent në stina të ndryshme edhe vjen në variante të ndryshme. Pikrisht, kjo do t'jetë tema sotme. Si ta trajtojmë gripin sezonal. Me neve në studio është mjeku Arlind Lika për të diskutuar për këtë temë. Përshëndetje, doktor, mirë se erdhët. Përshëndetje, mirë se gjeta, faleminderit për flasjen. Tani, jemi në pjesën e dytë të dimrit, themi, sepse janari edhe vetëm jemi nga mesi i muajit janar, gripi sezonal është prezent. Tregoni çfarë dimrit këtë pjesën tjetër çfarit mund ta presim. Është vështirë të parashikohet në tërësi, mirë po në këtë periudhë dihet që shkon në favor të parasitjes më të shpesh të pacientëve me simptomat të ngjashme. Kjo periudhë po ashtu është karakteristike se jo vetëm me grip sezonal, por ka edhe viruset të ngjashme të tjerë të cilat kanë simptomatike në ngjashme me virusin e gripit dhe shtohet numri i pacientëve me këtë simptomatologi. Tëni, i din se cilat janë disa nga simptomat, sepse edhe her pas her edhe mvaret edhe nga organizmi njeri u apo edhe vetë personi ndrojnë simptomat. Por ato të zakonshmet janë temperatura, koli apo të shtitjet, kështu diçka. Njerë t'ja nisim nga jo se çka është gripi edhe andryshon nga stina në stin edhe se si mund t'aldalojmë. Gripi është, mund të themi, infekcion i traktit respirator, të thotë gripi sezonal, i cili shkaktohet nga virusi influencës i tipeve të ndryshme, variantëve të ndryshme, gjithsesht i tipeve A, B dhe C. Përkatësisht, se cilin në tip paka shumë ka edhe karakteristikat e veta në kuptimin e manifestimit klinik. Gjithsesht tipi C dhe B janë disimet letë, kuptimin e manifestime klinike apo shtrirjes geografike në prejkje të pacientve, ndërko tipi A, influenza A, është shkaktari epidemive, pandemive të ndryshme dhe mund themi zbashku me ndërlikimit e tia është me rrezikshmi. Se i përket simptomave, që vetë i përmendët më herët, temperatura, kola janë dy nga ato simptomat të cilat shpesh hasen jo vetëm të gripi, por e të gjendje tjera, apo të themi të ftohit e zakonshme, apo të gjendje edhe më të renda. Dhe edhe vështirë të diferencohet në kuptimin klinik të fjales, simptomat tjera të gripit, si që din gjithë që ndoshta edhe kem kaluar shumicën nga ne, ethe, temperaturat që e përmendet të lartë 38-20 gradë Celsius, plokshti, lodhje, pastaj e shoqërohet me dhimbje muskulare, dhimbje kyçesh. Po ashtu mund të ceket këtu që nëse i kthehemi pyetjes së saj se si mund të diferencohet, si mund të dallohet. Është vështirë të diferencohet vetëm në kuptimin klinik. Pasi që duhet të thellohemi analizave laboratorike, po ashtu aty në mikrobiologjike, e ndoshta nëse e nevojshme edhe në kuptimin e imazherisë apo diagnostikës. Këtu do shtoja çka është e rëndësishme për gripin për të sekur është shpërhapja, shpërndarja gripit që me siguri edhe masa është e informuar për këtë gjë që shpërhapet pikrisht shpërndahet për mes kollës, të shtitjes, në kuptimin direkt të kontaktit personit me person, po ashtu edhe në mënyrë indirekte, nëse kemi parasysh objektet të cilet personi i sëmur me grip i ka prekur, ose si përfaqen që i ka prekur, dhe mund të bartet tek personi tjetër. E rëndësishme mendoj është që të përmendet edhe ndërlikimet e gripit, edhe atakimi i pacientëve të cilët kanë smundje kronike. Për vetë faktin se ndërlikimet e gripit, ndoshta gripi si grip vetë në shumicën e rasteve, pacientët kanë simptoma të lehta. Mbi 30% e tyre kalojnë
Shumë lehtë. Mirë po, kur vjen puna të ndërlikimet, mund të jetë e komplikim gojërën deri në humbjen e jetës, në shtrim spital deri në humbjen e vetes, dhe duhet të kemi kujdes. Vlen të përmendet inkubacioni, është më rëndësi, do të thotë periudha ku personi e ka virusin, cili do prej tipeve, mirë po nuk ka akoma manifestime klinike. Ndërkohë që ndodhë që personit të jetë infektuar, edhe një ditë pare se të ketë manifestime klinike, të mos ketë simptoma, por tash për hap të tjera kush pa ditur që ka simptoma, pa ditur që është i infektuar. Disa nga ndërlikimet më të rëndësishme, mendoj, ndahen në dy grupe të mëdha, që janë ato që preken traktin respirator direkt. Këtu janë pneumonit, qoftë ato virale, qoftë ato në kuptimin sekundar, bakteriale, infekcionet dytësore të ndryshme. Po ashtu është javlen të përmendet tek fëmijët, laringotrenko bronkiti, apo krupi ndryshe quhet, që paraqitet te moshët e reja deri në moshën 6 vjeçare. Janë ndërlikime edhe me të ralla tjera, të cilat nuk atakojnë vetëm organet e frymarrjes, por atakojnë zemrën, trurin, do thotë miokarditet të ndryshme, encefalitet, apo edhe një sindrom e quajtur sindrom e reje, e cila është me shkaktar të panjohur në parim, por që fajsohet trajtimi me aspirin, sidomos tek moshët e reja, e që qon në dëmtimin e trurit dhe në komplikime edhe me të rënda. Tani, kur i përmendet disa nga komplikime ndërlikime të cilat mund të vinë nga gripi sezonal, ndoshta janë ato nga neglizhenca jonë, se çdo herë nisemi nga fakti, grip është ky, do kaloj, grip kemi pasur çdo herë, grip kemi në stinën e verës, kur janë temperaturat e larta, grip kemi edhe në dimër. Çka stimulon që të vinë deri tek komplikimi? Me të drejtë, kjo pyetje është që të sensibilizohet masa për vetë faktin se shumë persona mund të neglizhojnë, sidomos ata të cilët kanë sëmundje kronike. Këtu vlen të përmendet, shembull themi, ethet e hershpërhershme të cilët zgjasin kohë 3-4 ditë, 4-5 ditë, ata nuk guxon të neglizhojnë, ose temperatura e cila persiston një kohë gjatë, edhe në veprimin e antipiretikëve, dhe ka rikthim të temperaturës, nuk ka përmirësim të gjendjes, edhe pse mund të dyshohet në grip, duhet të lajmërohet në institucion shëndetësor, ose kolla e cila fillimisht mund t'jetë e thatë, por më vonë me sekret, por që persiston, nuk ka përmirësim, me anë themi 5-10 ditëve, 7 ditëve, duhet që të mos neglizhohet për vetë faktin se nëse mbrin tek komplikimet që i përmenda, atëherë mund të jetë edhe vonë të veprohet. Edhe pse në parim, në statistika, nuk ka vdekshmëri shumë të lartë, por pse të rizikohet pa që nevoje... Ka dhe raste të vdekjes nga gripi sezonal. Po. Nga ndërlikimet, më mirë mund të themi. Nga ndërlikimet, normalisht. Tani, doktor, ne dëshirojmë çdo herë që të, edhe nëse kemi një grip, apo edhe një sëmundje, nga sëmundjet më të leta të flasë, të na kalojmë brenda 24 orëve po tjetë e mundur. Kur i kemi ato simptomat e para, mund të shërohet gripi për një ditë? Nuk e besoj që mund të jo e shpejtë. Besoj që duhet të bëhet pushim, besoj që duhet e pakta, tash thash edhe me heret, simptomatologia varion dhe mund të ngatrohet, themi, gripi sezonal që vjen në këtë dimër, e që është, do jetë goxha i shpesht, me një ftohje me të lehtë, e që është shkaktar krejt tjetër, në krahasim me gripin sezonal, por brenda një ditët, themi, shkurt nuk... Gjasët jenë thuj se të pamundra që të
që të kaloj. Kur i shohim, i vrim ato, i përjetojmë edhe, do thot, simptomat e para, si të reagojmë, si të trajtojmë, që mos të shkojmë një herë deri tek mjeku i zgjedhur apo edhe në institucionet shëndetësore, ndoshta kemi mundësi që vetë ta parandalojmë një përhapje më të madhe të gripit. Duhet ndarë në dy pjesë, besoj pyetjen këtu në kontekstin e trajtimit, mendoj që trajtimi është ai simptomatik. Nuk trajtohet gripi vetë si virus, nuk ka diçka që lufton gripin, por luftohen simptomat, manifestimet klinike. Në këtë kontekst i preferuar është pushimi, konsumimi i lëngjeve, konsumimi lëngjeve fruta që bëhen nga frutat e ndryshme, çajrat, po ashtu e konsumimi i ushqimeve të ngrohta, një dietë me plot vitamina, por mbi të gjitha është i nevojshëm pushimi. Në kuptimin medikamentos vetëm bëhet në kontrol me antipiretik, do thotë me medikamentet të cilët ndikojnë në ullin e temperaturës, her pasere kur do që të paracitet, themi paracetamol, analgin, e kështu më radhë. Qka do veja theksin këtu të trajtimi është që mendoj që duhet të sensibilizohemi, edhe pse ndosht afshtirë të sensibilizohemi, është përdorimi i antibiotikve në trajtimin e gripit. Them kushtimisht trajtimin e gripit, për vetë faktin se shumë pacient tentojnë të marrin antibiotik duke menduar që mund të shërohet gripi ose mund të mjekohet për mes antibiotikve, mirë po është hap i gabuhar për vetë faktin se shkaktari është viral dhe jepet antibiotiku i cili është vetëm për mjekimin e gjendjeve bakterore. Fatkesisht, pastaj vihet deri te rezistenca në këto antibiotik, pastaj kur është e nevojshme nuk kanë efekt ose nuk kanë efekt fare dhe duhet të përdoren, themi, antibiotik shumë më të rëndë se sa do mund të përdoreshin nëse nuk do të bësh imun ato antibiotikët që i përdor çdo herë. Është vërtet. Dhe fatkesi këtu është që shtohet, nuk di sa më takon mua ta përmend, por fatkesisht kjo nuk është vetëm të pacientët të cilat tentojnë të veçërohen. Problemi është që ka dhe personel shëndësor të cilat japin antibiotikun pa do një kriter të sakt, e që dyfishisht e keqe dhe alarmante dhe kërkon një sensibilizim të gjërë. Kur duhet të jepet antibiotiku? Antibiotiku vjen vetëm pasi që shohim, themi, në pasyrë klinike, jo vetëm, por edhe në gjendin, në pasyrën laboratorike që kemi infekcion bakteror. Do të thotë, vrenë parametrat edhe shohim që është paraqit, ka ardhur drejt tek infeksioni dhe është nevojshme të intervenohet me antibiotik. Sigurisht janë hapat të cilët janë me protokolle mjekësore, të cilët duhet të ndiqen. Nuk mund të jepet antibiotiku i rëndit, themi, tret, që është më i rënd në spektrin e veprimit, para se të provohet një diçka më e lehtë. Do thot duhet diqen disa hapa të cilat fatkesisht të ne është tentuar për mes ligjeve të regulohet kjo gjë, por akoma nuk është arritur mendoj rezultati i nevojshëm. Është më mirë se më herët, por nuk është akoma rezultati i nevojshëm. Ndërkohë sa i përket parandalimit, themi, mund themi që parandalimin mund të ndajmë në disa etapa, themi ashtu, ku ndër të parat hynë dieta, ushqimi që marrim, sa janë vitaminoze, sa kanë minerale, çka përdorim, kjo është e rëndësishme për organizmin e njeriut që të marrë një imunitet sa më adekuat ose një imunitet sa më të fortë. Ndërkohë, po ashtu për parandalim duhet vënë theksin të masat sa ne i respektojmë, për shembull në tubime të ndryshme, pa çare nëse ka tubime të ndryshme do ketë njerëz të cilët do kenë këtë grip. Normal që do merret, po do përhapet dhe do merret shumë lehtë. Atëherë normalisht këto si masat përgjithshme nëse respektohen do jetë shumë më lehtë si themi
t'i largohemi gripit në këtë aspekt. Për para se të kalojmë, sepse edhe disa pyetje i kam për trajtimet e ndoshta naturale, dëshiroj t'ju pyes edhe këtë. E teprojmë ne ndonjëherë me konsumimin e tepërt paracetamolit apo edhe çka përdoret tjetër për analginin ose ibuprofen ose andol, të cilat përdoren për që mund t'i marrim vet pa konsultën e mjekut. E teprojmë ndonjëherë. Pihet do thot në 4 orë. Varësisht prej secili e ka përshkrimin e vet. Njëri pijet në 4 orë, tjetri pijet më shpesht, tjetri pijet më rallë, por në parim, shumica e tyne e pijen çdo herë në 4 orë, apo dhe si pas nevojes. Kesë përdoret, besoj që po, për vetë faktin se dihet që se cili antipiretik, qoftë paracetamol, qoftë analgin, cili do qoftë prej tyre, duhet të përdoret vetëm nëse ka temperaturë. Nuk mund të përdoret paracetamoli, ose analgini, ose diklofeni, ose ibuprofeni, cili do pri tyne, nuk mund të përdoret si parandalim. Nuk mund, po, si preventiv, po, si me pas. Nuk, ashtu edhe dëmton vetin, për vetë faktin, se secili pri këtyne ilaçeve ka efektet anësore. Do thotë, shemull po marrë të zamë diklofeni, ose paracetamoli, secili pri tyne ndikon në metabolizem, themi, ose në mëlçi, ose kudo qoftë, edhe është e panevojshme. Jo që s'është efektive atë, jo, por është edhe panevojshme edhe dëmshme njëkohësisht. Me atë se çfarë kam lezuar edhe sa kam unë dijenin time, do të thotë trupi edhe duhet ta lejoj që të luftoj imunitetin e vetë, edhe me temperaturë dhe me normalisht gjithçka të jetë kontrolluar. Sigurisht. Në këtë kontekst është e preferueshme në atë mënyrë që edhe organizmi me kenë një farë mënyrët prodhon antitrupat të cilet e forcojnë organizmin me kalimin e kohës. Këtu në kontekstin e parandalimit, ndoshta besoj që vlen edhe të përmendet edhe vaksinimi, i cili bëhet normal nga mosha e re, do thotë, që edhe fëmijëve mundet me jo bo, derin, do thotë, varsisht për zgjedhjes, nuk është gjithsesi e indikume, por edhe mund të bëhen, varsisht është prej rrethonave, por edhe janë kategoritë të cilat është nevojshme të cilat të vaksinohen, si moshën mbi 65 vjeçare, personeli shëndetësor, gratë shtatzona, personat të cilat kanë smundje kronike, themi me zemër, me veshka, sidomos me mushkri të cilat kanë smundje kronike, obstruktive të mushkrive, është nevojshme të vaksinohet, edhe kjo, them, nuk mund të garantohet që vaksina është 100% efektive që do të mbroj. Mirë po e pakta do kaloj më lehtë, do të thotë se cili njeri që po do përbaloj shumë më lehtë, është sidomos edhe e nevojshme atë pacientet të cilet janë me imunitet të ultë, apo si marrin terapi të ndryshme të cilet e kompromentojnë imunitetin e tyre. Ndalemi tani tek trajtimet natyrale, janë preferuara që të bëhen gjatë kush është me grip sezonal? Mendoj që nuk ka kur gjatë të keqe, nuk ka gjatë të keqe. Si trajtim natyral mund të marrim duke filluar nga çajret të ndryshme, lëngjet, supat, çajret të përqellura me mjalt, atëhera në kënë kuptimin e trajtimit. Ndërko, si qaj kamomel, qaj gingerfil, e kështu me radh, atëhera në gjellrat e ngrohta, frutat që janë të pasura me vitamin C, dim, portokalli, mandarina, limoni, të cilat e shumë tjera, jo vetëm këto, por disa prej tyre, po ashtu mjalta është e preferume, normal, vujullinit mund të ndikoj pozitivisht, jo vetëm
në trajtim ndoshta jo edhe aq, por më shumë edhe në rritjet e imunitetit ose si preventiv e përgjithshme. E besoj që kanë efektin e vet, normal them secili organizëm e kot specifike në vet. Ndoshta dikujt i kalon vetëm me trajtim natyral, ndoshta dikujt edhe me pak ditë, po edhe pa trajtim, që përbën gati 30% të pacientëve që e kalojnë shumë lehtë. Por nuk ka diçka të keqe, mendoj që janë edhe të nevojshme, janë pjesë, themi shtesë, po mund të jenë edhe pjesë primare varësisht prej imunitetit të pacientëve. Tani, gjatë gjithë periudhës, gjithë mjekët sugjerojnë që sa më tepër vitamina C, vitamina të cilat merren përmes edhe frutave dhe perimeve, por që edhe vitaminat siç janë, zinku apo D3, tani janë ato vitaminat i kemi mësuar. Vitamina D3, i kemi mësuar, është nuk hyn atë kategori, më shumë si mineral, por po, janë të nevojshme. Ndërko, për shembull marrim zinkun, është i nevojshëm më shumë, jo në kuptimin e prevenimit, por si pas disa studimeve në shkurtimin e kozjatjes të simptomave të gripit, ose për vitaminën C, tani me botresht e njoftun, ose për mes langjeve që mund mërët, ose frutave, por edhe një dozë ditore, 1000 mg në ditë, mund të përdoret pa problem, ose si preventiv, po dhe se, ose si gjatë të trajtimit. Po ashtu, vitamina D3 që veç e përmendet, ne jemi vend bregdetar ku kemi djel mjaftushim, realisht në kuptimin e parë ndoshta nuk është i nevojshim, por e rrit imunitetin edhe përdorimi i vitaminës D3 si suplement, do thotë si hap 600 njësi apo me shumë në ditë mund të ndikoj pozitivisht, si pasoj e shumë studimeve. Po është vitamina A, ka ndikimin e vetë, vitamina E, e plot të tjera të cilet mund të përdoren pa, nuk mund të kesë përdoren në këtë rast, si antibiotiku apo ilaçe tjera të cilet shumë pacientë provojnë të përdoren në vetë vetë ju duke të nëtuar të. Por sa i përket vitaminave, edhe po të marrim gjitha nga këto vitaminat, nuk ka ndonjë afekt ansor. Nuk ka afekt ansor. Faktikisht nuk ka afekt ansor dukshëm që mund me keni rrezikshëm, por vetëm efekte pozitive janë edhe mund të ndihmojnë në kalimin më të shpejt edhe më efektiv edhe rritjen e imunitetit të personit në fjalë. Tani, gjatë periudhës kur jemi me grip, çdo herë edhe njërën dërë ato pasojët apo ndoshta simptomet janë edhe kur i kemi, kur është unda nxanon. Uji fiziologjik apo uji me krip, cili përdoret, mund të dëmtojë nëse përdoret në një masë më të madhe, sepse e dim që lehtëson, po është i mirë. Lokalisht ndoshta edhe mund dëmtoj çdo gjë që përdoret me tepri mund të bëhet i dëmshëm. Por nuk ka një kontraindikim ose nuk duhet një kujdes i madh në trajtim, në përdorimin e kësaj. Normal lehtëson edhe lehtësimi mendoj është i kufizuar, do thotë në periudhën e parë të simptomave, ndoshta me vonë edhe humbet efektin. Kështu që mendoj që është i kufizuar në atë drejtim, përdoret vetëm lokalisht, e them lokalisht për vetë faktin se simptomat e gripit nuk janë vetëm të hundës, do të thotë, krejt organizmi lufton, edhe mendoj që primare do duhet ishte që marja e lëngjeve në sasi të duhur, vitaminave, pushimi, e kështu me radhë, këto do t'ishen me primare, si sa një po thëmë veprim lokal me përdurimin e ujit fiziologjik me krip që po thoni. I kemi mësuar se cilat janë ato ndoshta edhe se si mund
ta trajtojmë vet, por edhe në rastet më të komplikuara normalisht nuk duhet pritet shumë, duhet kontaktuat mjeku i familjes edhe duhet të shkohet në institucionin shëndetësor. Tani, gripi nuk një se kur do vije dhe cilin person do takoj, por që ka persona të cilët janë me kimioterapia apo edhe me terapia të tjera. Si ndikon të këto? Mendoj që kompromitimi i imunitetit, sidomos të pacientët të cilët më janë me kimioterapia ndërlikon këtë dimër, thotë sezonin e dimrit ose gjendit gripoze, për vetë faktin se në shumicën ose një pjesë të raste më mirë me sa këtë them, është karakteristikë që duke qenë se imuniteti i personave të cilët janë në kimioterapi është i ullët. Kjo do thotë përgjegje me ullët imunitare ndaj se cilit agent që hynë në organizm e njerëzit. Rrjedhimisht manifestimi klinik, simptomat do jenë më të lehta në pamjet parë. Mirë po, përmbrenda organizmit do zhvillohet një luftë ku shumë lehtë mund të fitoj virusi në këtë rast. Do të thotë, manifestimi i klinit i lehtë, mirë po dëmi është me mund të bëhet shumë i madh nëse nuk bëhet kujdes, ose nëse nuk trajtohet në kohë, kontekstin e përdorimit vitamineve, pushimit, të bëhet kujdes më të ketë kontakt me personat të cilët e kajnë gripin nga antarët e familjes. Po ashtu, në këtë kategori, indikohet edhe vaksinimi, që ndihmon që të jenë më të mbrojtor. Për ndryshe, është kategori personave që janë pak më të rezikuar, edhe duhet bëhet kujdes për të faktin se janë të heshtur. Simptomat janë më të heshtur se sa tek të tjerët. Por që duhet të tregot kujdes. Tani, kur vjen në pyetje edhe vakcinimi, vakcinimi bëhet në një periudhë caktuar, kur ka kohën e vetë, është domosdoshme që të bëhet, ndoshta derisa vjen koha që ne të vakcinohemi, ndoshta dhe kalojmë gripin? E domosdoshme për një grup të pacientave është domosdoshme. Kuptimin, nuk është obligative, por në kuptimin që është nevojshme për vetë faktin se mbron ose spakët mund themi ndihmon. Në këtë drejtim, që nga vjeshta deri nga marsi, mund të vaksinohen pacientët, edhe, por nuk e kanë nevojshme të gjithë, për shembull mosha 30-40 vjeçare apo 20 vjeçare, nuk është që e ka shumë të nevojshme, për vetë faktin se çdo grip që kalohet, që e përmendët ju edhe më herët që në mënyrë pa përdorë shumë preparate medikamentoze, kështu më radhë, lënë një farë të themi gjysëm imuniteti. Do thotë e forcon pak a shumë imunitetin e organizmit, edhe ndaj këto moshat 20-30-40 vjeçare, bile, si pas literaturës, është 60-65 që mund të vaksinohet. Preferohet që të vaksinohet. Për të rritë, nuk besoj që është e pa nevojshme, veç nëse, vetëm që normal duhet t'jemi qartë, nëse ka moshat reja që kajnë smundje për qelëse. Do të thotë nëse është asmatik, ose nëse ku të dion me diabet, ose kështu më radhë, këto bëjnë përjashtime, se është smundje kronike, e cila vazhdimisht e dobëson imunitetin e trupit. Do të thotë në përgjithësi, është gjendje tjetër nga personet të cilët nuk kanë smundje për qelëse. Tani për fund një mesazh do ishte shumë i vlefshëm për gjithë ato të cilët janë duke na ndjekur, sepse çdo herë kur vijnë mesazhet me vend nga mjekët, janë ato të cilët i marrin më për zemër dhe ndoshta tek ne zgjojnë
Po, edhe një dozë të cilën ne do të vedisohemi edhe më tepër që të kujdesemi për veten, por edhe për të tjerët. Po, shpresoj që mesazhet edhe të respektohen, por gjithmonë ka masë e cila i respektojnë ato mesazhe, ka masë e cila nuk i respektojnë, kjo gjithmonë ka qenë edhe do jetë. Por për këtë sezon normal që ne parim është që të merret sa më shumë ushqime vitaminoze, sidomos me vitamin C apo D3 dhe një dietë ushqimore më të rregulluar, themi, aq sa i kemi mundësit. Dhe normalisht prevenimi më i mirë është që të mos kemi kontakt me pacientët ose me personat të cilët e kanë kaluar. Aja është gjëja më e mirë e mundshme. Normal tash jemi edhe në kohë pandemie, këto masa janë përsërit, ripërsërit disa herët, disa vlen, jo vetëm disa, por 99% të njëjtave masa vlen edhe për gripin sezonal. Unë ju falenderoj. Falenderoj që keni ndarë kohën tuaj me shikuesit e televizionit të UTA, çdo herë ja vlen që të flasim për tema të cilët janë për shëndetin e secilit prej neve dhe janë kanë një peshë shumë të madhe. Ju falenderoj edhe punë të suksesshme. Faleminderit dhe ju. Ishte kënaqësi. Me neve në studio këtë mëngjes ishte mjeku Arlind Lika, me cilën folëm për cilat janë simptomat e gripit, se si mund të trajtohet edhe a lën pasoja gripi gjatë asaj periudhe të cilën e kemi ne në organizmin ton.